Unë jam pilot, por më shumë e preferoj glajdimin se pilotimin. Mirë po po, mund t'i bëj të dyja. Më pëlqen të jem në hang glider, të shikoj poshtë në tokë, 300, 600, 900 metra e më tepër, dhe vetëm të shkas në për ajer. Është thjesht e mrekullueshme. E po, kam menduar për këtë. Nuk e kam diskutuar në librin të cilin po e përmendni, sepse më duke e vështirë dhe nuk isha i sigurt në përgjigjen time. Sidoqoftë, mendoj që janë dy gjëra për të cilat duhet të mendojmë. Njëra është që qenit njerëzore kanë kapacitetin për mendim abstrakt për të menduar në mënyrë abstrakte dhe nuk e di sigur, mirë po nuk ma do mendja që ndonjë gjallës tjetër e ka aftësin për të menduar në mënyrë abstrakte. E dyta për të cilin duhet të mendojmë është truri social e me të cilin nënkuptoj trurin madhor të shumë truve të tjerë që punojnë bashkë në një shoqëri që shtynë për para të menduarit shumë më kreativ dhe të gjerë. Pra, mendoj që ka të bëj krejtësisht me të menduarit, edhe me të menduarit abstrakt, edhe me aftësin për të punuar me të tjerët për të gjeneruar më shumë ide kreative dhe të mira. Pra, këto janë dy pika me të cilat do të shkoja. In its simplest statement, it's no clash at all because the second law of thermodynamics. Pai, në formulimin më të thjeshtë, nuk është fare përplasje, sepse ligji i dytë i termodinamikës thotë që universi është në mënyrë konstante duke shkuar drejt çrregullimit. Mirpo, kjo nuk i ndalon pjesët e universit që të bëhen më të komplikuara. Thjesht, në përgjithësi, shkon drejt kaosit, e duke menduar për brenda kësaj, fakti që jeta është një entitet i lidhur, si që kam thënë të njëri prej parimeve që ju i përmendët, do të thotë që kjo nuk përbën probleme hyrje në kaos. Si do qoftë, ekziston një version më i sofistikuar i saj, e që do të thosha që është diskutuar nga Erwin Schrödingeri, fizikani cili ishte me origjinë nga Vienna, por që më pas erdhi në Irlandë, dhe ai ishte në veçanti interesuar në ngulmimin e jetës. Dhe kjo mund të ketë të bëjë më shumë me atë për të cilën po mendoni ju. Dhe përgjigja është që shiriti i kodit të cilin tani e njohim si ADN kopjohet sa herë që një formë jete e riprodhon. Pra, pothuajse fillon rishtazi që të krijojë instruksione të reja që do të qojnë të organizmi i radhës. Kjo nuk është realisht në kontradikt me ligjin e dytë të termodinamikës, por është një theksi vënd të këmgullja e jetës. Nëse mund të bëjmë pothuajse filozofik, sepse mendoj që ju pëlqejnë gjërat filozofike, ne jemi të lidhur nga ndarja e qelizave, të cilat po ashtu e mbulojnë kopimin e ADN-s. Të gjithë ne kemi dalë nga një vezë e fertilizuar, një spermë dhe një vezë. Dhe ne kemi ardhur nga një organizëm i gjallë, nga nëna dhe baballarët tonë, të cilat po ashtu kanë ardhur si pasojë ndarjes së qelizave. Nëse mendoni për këtë, ne në fakt jemi të lidhur me kohën e thellë, përmes rundeve të njëpasnjëshme të ndarjes qelizore, e të cilat na çojnë deri te origjina e jetës, sepse ne jemi pjesa e atij vargu të lidhjes. Prandaj e shkrova librin Çka është jeta. Është fort e mrekullueshme kur e mendoni këtë, sepse ne po i shikojmë mijëra e miliona vite, 1 miliard, 2 miliard, 3 miliard vjet të një lidhjeje të gjatë të ndarjes qelizore e jashtëzakonshme. Well, I make a bit of a distinction between human purposeful behavior in lives and communities. E bëj paksa një dallim midis sjelljes qëllimore njerëzore në jetë dhe komunitete me sjelljen qëllimore siç e shohim në jetën e thjeshtë, ta zënë të një qelizorëve. Po e përdor këtë fjali sepse ne disi e përdorim pak ndryshe kur mendojmë për sjelljen njerëzore. Të sillesh me një qëllim lidhet me pyetjen mbi vullnetin e lirë dhe mbi marrjen e vendimeve, të vendosësh për qëllimin që do ta bartësh. E kjo është një mënyrë përsosmërisht legjitime për ta përshkruar. Mirë po, kur po mendoja për qëllimin,
Unë e kisha fjallën në një mënyrë të thjesht, sikur kur një qeliz, forma më thjesht e jetës, sillet si një entitet që ka një qëllim. Pra, ka shumë reakcione kimike, kjo nxjet në një epruvet, ato po veprojnë bashkë që të gjenerojnë nivele më të larta të aktiviteteve, si rritja qelizore, mirëmbajtja qelizore, riprodhimi qelizor. Dhe gjitha këto janë qëllimore, jo në kuptimin e njëtë si qenjit njerëzore, si që po thoshit ju, por prap janë qëllimore sepse e përfshin sjellin e një gjeje të tërë, një tërësie, pra kanë ndërlidhje, por nuk janë e njëjta gjë. The behavior of a whole thing, and I talk about cell because it's so simple. So it's related, but not really the same thing. That's a difficult question, really. I think, and there's many answers. I think. Kjo është një pyetje vështirë dhe ka shumë përgjigje. Mendoj që mund të jenë të ndërlidhura me atë për të cilën sapo po flisja. Fakti që jemi të lidhur përmes një serie të ndarjeve qelizore që kalon të shumë organizma e arrin deri te fillimi i jetës e bën këtë të bukur. Është realisht mbijetesa e jetës, zgjatja konstante e jetës përmes këtij procesi. Pra, ne nuk jemi individualisht të pavdekshëm, mirë po, ne në një mënyrë jemi pjesë një linje të pavdekshme, deri sa ta shkatrojmë planetin dhe ta shkatrojmë veten. Mirë po, për momentin jemi pjesë një linje të pavdekshme, dhe kjo linje pavdekshme është e lidhur me të gjitha gjallesa tjera në planet. Mua më duket një ashtu e mrekullueshme, sepse do të thotë që jemi të rrëthuar me të afërmit tonë. Dhe kjo, nëse bëhem më filozofik dhe më etik, do të argumentoja që nën kupton se ne do të marrim përgjithësi për të afërmit tonë. Në një kuptim, ne jemi të lidhur me gjithçka. Pra, është një arsye për ta mbrojtur biosferën dhe krejt jetën brenda saj. So it's a one reason for protecting the biosphere and all life within it. Well, I think the in thinking about that question, it all depends what you think is about what is positive and what is. Kur mendoni për këtë pyetje, ma do mendja që gjithçka varet te ajo se çfarë ju mendoni që është pozitive e çfarë është negative, sepse kjo mund të jetë ndryshe për njerëz të ndryshëm. Sidoqoftë, ajo që do ta thosh është pozitive është që seleksionimi natyror qen te ajo që gjallësat përshtaten më bukur në ekologji, në sistemin e jetës në të cilin ato veprojnë. Është një proces i bukur për adaptim. Nuk dua dash ta përdor fjalën për sosmëri, por është kjo pra, për sosja aftësisë suaj për të vepruar brenda një mjedisi të caktuar. Pra, ka diçka për përshtatshmërinë kreative që vjen nga seleksionimi natyror. Jam i ngacmuar edhe nga ato negativet. Ka një cenushmëri nëse ju bëheni aq të specializuar, asa ju nuk mund të adaptoheni në rrethanat ndryshuese. Kjo përbën rrezik, sepse nëse seleksionimi natyror ju bën që të përshtateni aq fort në mjedise të caktuara, në ekosisteme të caktuara, dhe ato pastaj ndryshojnë në mënyrë dramatike, atëherë ju do të zhdukeni. Ne kemi parë zhdukje madhore disa herë gjatë historisë së jetës. Shkatrimi i famshëm i dinozaurëve, ku një asteroid goditi tokën. Si për shembull, shkatrimi i famshëm i dinozaurëve, ku një asteroid goditi tokën. Mirë po, ky ishte më i madhi, kishte një zhdukje më të madhe, qindra miliona vjet para kësaj. Pra, ndryshimi i papritur i mjedisit nënkuptoi që shumë gjallesa thjesht mundën të përshtaten mjaftueshëm shpejt. Pra, supozoj që kjo përbën një lloj negativiteti. So the sudden change of an environment meant that many living things just couldn't adapt or not adapt fast enough. So I suppose that is a negativity of sort. Well, gene editing, actually it we've been able to gene edit for 40 years. People think it was only invented. Ne e kemi mundësinë që ta përpunojmë genin tash e 40 vjet. Njerëzit mendojnë se kjo është shpikur vetëm disa vite më parë. Mirë po, ne kemi mundur ta bëjmë këtë me organizma të thjeshtë, si maja për shembull, e me të cilën merrem unë. Unë e pata zhvilluar një metodë për punimit të gjeneve më 1980. Pra, për 40 vjetët e fundit,
Kjo është arsyeja sepse kam punuar me atë organizëm të thjesht. Ne po që kemi shumë përvojë me mikrobe, me përpunim të geneve. Çfarë kjo tash nuk kupton është që ju mund të siguroheni që mund të ndryshoni gjenetikën e një gjallese shumë më shpejt se sa që do ta bënte seleksionimi natyror. Qenjet njerëzore janë duke e bërë këtë që 10.000 vjet. Nëse ju ndërmendet revolucioni bujqësor, qenjet njerëzore kanë intervenuar dhe i kanë përzgjedhur bimet që u kanë pëlqyer, sepse ato janë dukur një burim më praktik i ushqimit. Kjo ishte origjina e revolucionit bujqësor. Ne u bëm gjithnjë më të mirë për këtë punë. Për shembull, evolucioni gjelbër që e mbajti larg urinë, që e parandaloi urinën më 1960-tat. Ne u bëm shumë efikas në përdorimin e seleksionimit për të identifikuar variante, variante natyrore që ishin të rëndësishme. Ajo që mund ta bëjmë tani është që të modifikojmë gjenetikisht bimë bujqësore në mënyrë që ato të mund të kultivohen në mënyrë më efikase. Dhe nëse kjo do të na ishte lejuar ta bënim, e di që shumë njerëzve nuk u pëlqen kjo ide, ndonse kjo gjithnjë më shumë po paksohet, ne në fakt mund ta mbrojmë më mirë ekosistemin. Nuk shihet në këtë mënyrë realisht. Mirë po, nëse ne mund të bëjmë bimë më efikase bujqësore, ne mund të përdorim më pak tokë për të mbajtur qenjet njerëzore dhe mund të riegërsojmë pjesën tjetër të tokës në mënyrë që të kemi një ekosistem më të larm. Mendoj që ata që i kundërshtojnë gjërat si përpunimi i gjeneve dhe modifikimi i gjeneve, jo gjithmonë kuptojnë që kundërshtimet e tyre po i ndalojnë gjëra tjera që ata do të donin të shihni. Gene editing and genetic modification don't always realize that their objections are stopping other things that they would like to see. Now, I don't think we'll totally prevent, but base editing. Nuk mendoj që ne mund ta parandalojmë atë në tërësi. Përpunimi bazës është në fakt i njëjtë si përpunimi gjeneve apo përpunimi gjenomeve. Vetëm se e reflekton që ata po e ndryshojnë vetëm një bazë në gjen. Mendoj që një përpunim i tillë i gjenit e ka përfundimisht potencialin për terapi jo vetëm për kancer, por edhe për sëmundje të tjera, ndoshta më shumë për sëmundje të tjera ku ekziston një defekt gjenetik. Pra, mendoj që aty ka potencial. Mirë po, ne duhet të sigurohemi për disa gjëra. E para, a mund ta bëjmë në mënyrë atë specifike sa të mos dëmtojmë ndonjë gjen tjetër? Dhe ne ende nuk mund të sigurohemi që kjo qëndron. Ju a thashë ne e bëjmë këtë gjë që 40 vjet dhe ne e dim që përpunimi gjeneve nga njëherë mund të ndryshoj gjene tjera. Shumë rallë, por një gjë t'il mund të ndodhë. Pra, kjo është një gjë. E dyta është, a e dim se cilat do t'jen pasojat e ndryshimit e gjene? Në disa raste, po. Në disa raste, se dim. Do t'ju a thosha juve që me shumë gjast dhe shumica rasteve në gjenet e njerëzve, se dim. Pa e ditur këtë sigurt, atëherë ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm. It's a metaphor, isn't it? So you could describe the. E po është një metaforë, apo jo? Ju mund ta përshkruani zhvillimin e artit që e shohim nga pikturat në shpella e deri te impresionizmi e te arti modern si një evolucion. Nuk është realisht evolucion përmes seleksionimit natyror. Është evolucion sa u përket ndryshimeve dhe përhapjes përmes popullatave të artistëve. Prandaj ka lëvizje si kubizmi, për shembull. Në këtë kuptim, ka një lidhje, por që nuk janë të formuara nga i njëjti proces. Arti është i formuar nga truri social, që po e përshkruaje më herët. Nga ndërveprimi midis individëve të interesuar në të njëjtën gjë, ata lëvizin vetë në drejtime të ngjashme. Fjalët evoluim dhe evolucion janë në rregull, mirëpo rruga është ndryshe. Ndodhin ndryshe përmes proceseve të ndryshme. Well, science itself should be as much as we can apolitical. Shkenca vet duhet të jetë sa më apolitike që është e mundur, sepse shkenca është realisht mbledhje e njohurive. Për mua, të gjitha njohurit janë të mira. Janë disa njerëz fetar të cilët mendojnë që ekzistojnë njohuri të caktuara që mund të jenë të këqija. Mirëpo nuk pajtohem me këtë. Ama problemi qëndron te mënyra se si aplikohet ajo njohuri
Ekziston një rang dhe kjo kërkon një diskutim të mirë midis shkencëtarëve që e kuptojnë shkencën dhe publikut e liderëve tonë politik. Dua që ta theksoj që njëra prej sfidave më të mëdha të një shoqërie demokratike të së ardhmes do të jetë se si shoqëria si tërësi përballet me të kuptuar shkencor në rritje dhe aplikimit të ti kur është kompleks dhe i vështirë për të kuptuar. Ne duhet që të kalojmë disi për mes kësaj, asisoj që të kryojmë një mënyrë më të mirë të trajtimit të shkencës në sferën politike. And we have to somehow navigate through that to produce a better way of dealing with science in the political sphere. Baza absolutisht më e mirë e shkencës është eksperimenti dhe prova e besueshme. Ne ndërtojmë mbi prova të besueshme, dhe gjërat shkojnë keq kur njerëzit ndërtojnë ide mbi prova të pabesueshme dhe mendime të rastit. Ne kemi parë këtë për shembull me zotrin Trumpin, i cili po e promovonte një ilaç për Covidin, e për të cilin nuk ishte pothuajse fare prova në favor të ilaçit. Kur u bën eksperimentet, kur u bën testimet, dëshmitë treguan që ai ilaç nuk ishte kur far dobije. Mirpo, ai disi e kishte bindur veten e tij që ilaçi ishte i dobishëm. E kjo është e panegocjueshme. Ne duhet që të mbështetemi në themelin e shkencës, e cila është e besueshme, e cila është dëshmi dhe eksperiment i riprodhueshëm. Kjo është pika e dytë që e potencoj në librin tim, ku në të menduarit për të gjitha gjallësat në planet, planeti ynë i bie që të jetë së paku dy gjëra. Njëra është që të gjithë jemi të afërm, e kam thënë këtë. E dyta është që ne ndërveprojmë me të gjitha forma tjera të jetës, dhe në fakt, ne jemi disa kimikale që nuk mund t'i bëjmë. Ato bëhen nga bakterët, ne jetojmë për mes ushqimit, e që janë bimët. Pra, ne ndërveprojmë me krejt planetin, me krejt gjallësat në tër planetin. Këto pra janë dy lloje parimesh kur mendoj për botën. Ne të gjithë jemi të lidhur me të gjitha gjallësa tjera, dhe ne varemi nga të gjitha gjallësa. Prandaj, ne duhet ta respektojmë biosferën, pjesërisht për shkak që jemi të afërm, e pjesërisht për shkak që jemi të varur. Partly because related, partly because we're dependent.